Levizja, Shkruan, Albinot Maloku. Njëra ndër të drejtat e garantuara me çdo dokument ndërkombëtar për të drejtat e njerëzit është edhe lëvizja e lirë. Qytetarët e Republikës së Kosovës janë të vetmit nga rajoni i prezantuar ndryshe si Ballkani Perëndimor që nuk mund të lëvizin lirshëm. Ky mohim i lirisë së lëvizjes për qytetarët e Kosovës veç tjerash, kur ata krahasohen me qytetarët e vendeve fqinje, krijon një ndjenjë inferioriteti. Është folur e premtuar sidomos nga vendorët se shumë shpejt edhe qytetarët qytetarët e Kosovës do të lëvizin pa t obliguar të kalojnë zingjirët e vendosur nga Bashkimi Evropian, pra pasur nevoj për pa me viza u Bashkimi Evropian është i dëshmuar për gjërat e tjera, por kur për bashkim kur bëhet fjalë për Kosovën. Qytetarëve të Kosovës në një mënyrë u ka premtuar se së shpejti do të lëvizin të lirë nëse i plotësojnë disa kushte, por pikërisht këto kushte janë shndruar në një amalgam të pazbërthyeshme, saqë lëvizja e lirë duket një ëndër e parealizueshme. Fatkecia bëhet edhe me ma dhe kur kjo levizje e lire qytetarve po kërcnot edhe brenda teritorit të Republikës Kosovës. Pjesa e njohur si veri i Kosovës prej 1999 të kënde është teritori në të cilin nuk levizet lirë shum. Mitrovica e veriut, Leposavici e Zubim Potoku, praqesin hapsiren kuve qkrimit, zhvatjes, bandave, strukturave të organizuar mirë, nuk mund të levizet si në pjesën e teritorit të lirë të Republikës Kosovës. Pengesat, drunjt, barikada, kontra zingjirët e murët janë instaluar thell në kokat e veriorve dhe si përfaqe e tyre nuk ka të ndalur edhe në teren. Këto ndalesa televizje së lirë brenda shtetit Kosovës nuk i kanë përvoj vetëm qytetarët, por edhe drejtuesit më të lartë të shtetit. Ka qene po vazhdon të jetë sfida më interesante nëse presidenti, kryministri apo ministrat të shtetit Kosovës e vizitojnë Leposavicin e Zubin Potokun. Ironia nuk është tek pengesat që veriorët u bëjnë zyrtarve më të lartë të shtetit të vend por tek fakti që këta fundit vazhdojnë të gënjejnë duke mos e pranuar gjendjen reale në atë pjesë të Kosovës. Kryeministri i Republikës së Kosovës si Isa Mustafa Qysh kur në krye e qeverisë ndër premtimet boshte, të tij ka qenë edhe lëvizja e lirë nga Prishtina në Leposavic dhe Zubin Potok. Këtë shkuarje me gjitha pengesat ja mundsoi ushtria e NATO-s, malet e rrugicat e Delevu shfrytzuan nga kryeministri për të vizituar hapësirat e shtetit të tij. Vartësi i tij nga digasteri i pushtetit lokal u a ofendoj të gjithë qytetarve të Kosovës inteligencen, duke thënë se kryministri e vizitoj verion pa pasur as një penges. Pengesa pati, nërsa këto pengesa po fuqizohen edhe me murin të cilin verjoret po e ndërtojnë. Levizja e lirë si njëra nga temat e dialogu që doli me qenë poshtruese për Kosovën në mes të Kosovës dhe Sërbis u bës e bepë jo i largimit të parqeve, drunjeve, betonit, zingjirve, por ingritje së mureve. Dialogu të është ofruar mundës mundësia për të ndryshuar raportet mes dy vendeve, që njëra ka treguar gatishmëri duke cilësuar gati çdo marrëveshje si historike, e tjetra duke shantazhuar e poshtruar edhe më tej këtë raport. Lëvizja e lirë si temë mes palëve dialoguese në Bruksel asgjë nuk prodhoi që të vendos palët në nivelin e të barabartëve. Metodat dhe mënyrat e nxjerrjes së konkludimeve për gjoja lëvizjen e lirë të qytetarëve mes Kosovës dhe Serbisë për Kosovën ishin e janë ofenduese. Po, ka mundur të mos jetë kështu. Edita Tahiri është dashur të largohet e pala e Kosovës të ndërpres bisedimet deri në realizimin e plot të asaj që është konsideruar marveshje apo konkluzion. Levizja lirë për qytetarët e Kosovës është kërcnuar e përvashdon të kërcnuot nga klasa aktuale politike e vendit, nga opozita dhe pozita, nga bashkimi evropian e në fund edhe nga Serbia. Kësaj të drejtet të garantuar i janë vendosur muret.